këto shifrat cilat tregojnë kur orientimi studentëve në këto degë, siç janë degët e mjekësisë apo degët e inxhinierisë e tjerë me radhë, a janë realisht sepse ka mundësi punësimi në Shqipëri apo janë mundësi punësimi edhe më tej? Jashtë po thua, pra studiojnë këto që janë jashtë. Unë e shoh në një trend tjetër ndoshta këtë. Këto degë, sidomos degët e mjekësisë, janë ato degë të cilat sot ka një treg shumë të zhvilluar, edhe degët e teknologjisë informacionit, të cilat tregu ndoshta për te Shqipërisë ka një kërkesë shumë më të madhe. Dhe të rinjt ndoshta e kanë kthyer ndoshta në sidomos në këtë lloj degë. Si trampolin thua për të larguar diplomën si një pasaportë të mirë për të larguar nga vendi. Dhe prandaj këtu doja të ndalesha që realisht a jemi me kjo kërkesë për këtë lloj degësh, a krijon mundësi punësimi në Shqipëri apo realisht janë këto të rinjtë të cilët e shohin mundësinë të larguar.